5 muaj më parë, Artiol Rama i nga Vlora u nisë bashku me bashkëshorten e tij për në Spanjë. Prej datës 2 mars ai ka shkëputur çdo kontakt me familjen. Kjo është telefonata e fundit që 29-vjeçari ka bërë me nënën e tij Valentina Ramajn, por prej këtij momenti as e ëma dhe as bashkëshortja e tij nuk kanë asnjë kontakt me të riun. Denoncimi është bërë si në policinë shqiptare edhe në atë spanjolle. Dyshimet janë për një rrëmbim të mundshëm. Asnjë deri më sot, asnjë kontakt me çunin. Policia na thot, është rrëmbim. Bashkëshortja e tij nuk i thon asnjë gjë. I thon mos ke merak, rrëmbim. Vrasja nuk është. Të paktën më thoni një fjalë paktën një ta. Edhe paktën treguan çik kaq. Dyshojnë te një person. Se kanë qënë dy veta që kanë bërë të punë, këj zoti shpis edhe këj tjetëri që e ka marrë djalin penë.